schneiden Sie uns Plastik. Po, përsërisim pak për historikën dhe glasnostin, që jo kam luan për dedyr shpijen, mas i ashtë moment shumë rëndësishëm i historisë. Së bashkimit sovjetik për allë botës, pas luftës së ftoft, ose momentin e fundit të luftës së ftoft, ky personi majt, as që shifni ju, është i famshëm Mihail Gorbachev, u hetë si fundit i bashkimit sovjetik. Ashtë hala gjallë alesat, u hetë si të ma përpashëm, kanë dek, është lektor në universitetet e ndryshme, është shumë i urrym në vendin e vet, pra në Rusi, dhe është shumë i njoftur në gjithë botën dhe shumë i mirëpritur në universitetet kryesore të botës. Këtë pollaj identifikohet, unë e kam njoft, qysë kam kenë moshtu i dhe më i vogël, Fill Kallaj, sepse në kokë ka pasi këtë nishanin që shihni edhe ju në pamje, këtu ku kam vënë mausin. Në maj të vitit 1985, dy muaj pasi erdhi në pushtet, Mihail Gorbachev mbajt një fjalim në Shën Petersburg, i njohur atëherë si Leningrad, pra Shën Petersburgu, qyteti themeluar nga Pietri i Madh i Rusisë, në cilin ai kritikoi publikisht sistemin jo efikas ekonomik të Bashkimit Sovjetik, duke bërë atë ullhecin e parë komunist që e bëri këtë. Kjo u pasua nga një fjalimi i shkurtit 1986 në Kongresin e Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, në cilin ai u zgjerua mbi nevojën për ristrukturim politik dhe ekonomik, ose perestrojka. Pra, si që kena thonë më përpare, perestrojk do të thotë ristrukturim, dhe bëri thirrje për një epokë të re të transparencës, ose hapjes glasnost. Pra, glasnost do të thotë hapje. Por, deri 1987, këto përpjekje për reforma kishin arritur shumë pak dhe Gorbachev u fut në një program ambicios. Pra ena pas vitit 1987. Në këtë foto, Gorbachevi, ju thashe njihni prej shenjës, kurse kjo është i famshmi i Partisë Republikane Amerikane, presidenti i famshëm Amerikan, Ronald Reagan. Që po nolte në arenën ndërkombëtare? Gorbachevi qëndroi vendosur për mbajtur premtimin për të lënë fund përfshirjes sovjetike në luftën në Afganistan, në të cilën Bashkimi i Republikave Socialiste Sovjetike, pra kështu do të thotë BRSS, e pushtoi 1979. Pas 10 viteve të diskutueshme dhe lufte, dhe afro 15.000 viktimave sovjetike, trupat u tërhoqën plotësisht në 1989. Sovjetikët filluan të angazhohen gjithnjë e më shumë me perëndimin, dhe Gorbachev rishikoi marrëdhëniet me lider perëndimor, përfshirë kryeministën britanike Margaret Thatcher, zonja Hegur angleze e famshme asaj kohe, liderin e Gjermanisë perëndimore Helmut Kohl, që është edhe kancelari i unifikimit të Gjermanisë, pra i bashkimit, dhe presidentin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, që e pamë parë, që e shohim edhe këtu, majtas Ronald Reaganin e famshëm. Reagan ka qenë aktor filmash më përpara, dhe u bë president amerikan. Me Reaganin, me vendesmërinë antikomuniste, Gorbachev arriti një seri marrëveshjes që shërbyen si pikë referimi për këtë marrëdhënie, përfshirë marrëveshjen e vitit 1987 që eliminoi të gjitha armët bërthamore, ose që synonte me eliminu. Atëherë, reformat e Gorbachevit, reforma ekonomike dhe shoqërore. Perestrojka ishte reformë ekonomike e monument krejt kohaj. Perestrojka ekonomike, glasnosti ishte paka shumë politike. Perestrojka ishte reformë ekonomike që kërkon të rikrijon të ekonomin e re kapitaliste ndërmjet privatizimit. Glasnost kërkonte që shteti të merrte fytyrën publike, shpallte ristrukturimin e ekonomisë perestrojka, pra, kurse glasnost ishte hapje në aspektin politik, pak a shumë, po jo krijimin e partive të reja politike. Pra, perestrojka, që është një të majtas, ristrukturim do thot, reforma që mundësoni si përmagin e lirë dhe tektin e lirë, dhe këto reforma në kuptonin decentralizim dhe investimet të huaja. Qëfar pasoja është solën, se nuk një afton mi bëhe, por si alin diçkata. Një monitorim të dobet dhe humbin e kontrolit në shteti, produktet dhe çmimet që kontrolloheshin nga qeveria, dalin të glasnosti që do të me thonë hapje ose ekspozim
Po më shumë hapje më në mënyrë, hapje. Dhe me të saj, Gorbachovi mund të shpjegonte arsyet e vendimeve të tij. Megjithatë, ai nuk arriti të shndrohej në avokat të fjalës së lirë. Reforma me karakter politik, reformat shtesë të Gorbachovit, të cilët lejuan krijimin e partive politike dhe duke u dhënë gjithnjë më shumë autonomi dhe zbutjen e kontrollit në organet lokale dhe regionale, nga qeverisja qendrore, dobësuan bazën e tij të mbështetjes, pasi Partia Komuniste humbi monopolin e saj mbi fuqinë politike të Bashkimit Sovjetik. Prandaj u thash që Gorbachovi është i urrym në Bashkimin Sovjetik, ose në Rusi, se s'ka më Bashkim Sovjetik. Shpallë lejin e fjallës, përbërin e aparatit vjetë administrativ dhe ndërtimin e aparatit të ri, dhe heqja e ligjit si pas të cilit Partia Komuniste ishte vetëmja parti që drejtonte vendit. Pra, me këtë ju hapë rruga krijimit të partive të tjera politike. Në një takim të partisë në 1988, ai nxiti masat që kërkonin zgjedhjet e para me të vërtetë demokratike që nga revolucioni rus i vitit 1917, pra revolucioni bolshevik që e kena pasuar, ha? Fushata për kongresin e ri të deputetëve të popullit ishte jashtëzakonshme. Ishte disidentët dhe të burgosurit, duke përfshirë fizikantin laureat të Nobelit dhe aktivistin Andrei Sakharov, famshëm, u zëllën si kandidat që zhvilluan fushatat të stilit perëndimor. Pra po ndihesh era perëndimore e ndryshimit. Kur Kongresi i ri u mbloll për seancën e tij të parë në 1989, gazetat, televizionet, radiostacionet të fuqizuara rishtazi nga heqja e kufizimeve të shtypit në Glasnosti i kushtuan orë të tëra takimeve të cilët paraqisnin një konflikt të hapur midis konservatorëve dhe liberalëve. Pra konservatorëve ata me të vjetën, kurse liberalëve ata që kërkoshin hapje të mëtejshme. Të gjithë pushuan së punuar i thot Trupman, si kur i gjithë vendi filloj të shikoj televizion. Fitaret ishin të hapura dhe ju mund të të gjoni debatet që dilin nga drejtaret të apartamenteve. Në vitin 90, Gorbachov u bë presidenti i parë dhe i vetëm në Bashkimin Sovjetik, sepse Bashkimi Sovjetik do të shpërbëhet. Pasojat e reformave. Imagjinoni se ku qoj, glasnosti dhe perestrojka. Nxitën opozitën dhe dobësuan rolin e partisë komuniste, dolën në pah kontradiktat mes popujve jo rusë që përbënin Bashkimin Sovjetik, sollën coptimin e Bashkimit Sovjetik në vitin 1991 dhe u krijua komuniteti i shteteve të pavarura i cili përbëhej nga 10 vende që dikur ishin pjesë e Bashkimit Sovjetik. Në OKB, vendin e Bashkimit Sovjetik, e zuri Federata Ruse, që është edhe sot, antare përheshme e Këshillit të Sigurimit. Dërsa vendet e tjera që kishin formuar BSR, hynë në OKB individualisht, në mënyrë të pavarur. Bëri marrëveshje me Shqiptarën për kufizim në anëve strategjike dhe përfundoi ose gjitha kjo solli përfundimin e luftës së ftoft. Në gusht të 91-shit, një grup shteti i organizuar nga forcat kundërshtare të lidhura me disa anëtarë të KGB-s, KGB pra, Shërbimi i Sigurimit të Shtetit, u përpoqën të hiqnin Gorbachovin, por e mbajtën në kontroll dhe ca kohë, megjithëse përkohësisht. Në dhjetor, pothuajse 750 pasi revolucioni rus krijoi Bashkimin Sovjetik, ai pushoi se ekzistuari. Gorbachov vla dorëheqje me 25 dhjetor të 91-shit me rënien e Bashkimit Sovjetik, lufta ftoft mori fund. Ardhja në pushtet e Jelcinit. Presidenti i parë i Rusisë ka qenë Boris Jelcin, pra pas përbërjes së Bashkimit Sovjetik. Në vitin 1993, Boris Jelcin martoi një kushtetut e cila zgjeronte mjaft të drejtat e presidentit duke zvogëluar shumë rolin e parlamentit. Siç është edhe sot, Rusia Putinit, Vladimir Putinit, sot e keni pa që Putini ka kompetenca shumë të mëdha. Gjatë presidencës së Jelcinit, 1991-99, filloi transformimi i ekonomisë, shfaqen disa dyguri, si papunësia, paknajësia, përhapja korrupsionit, lindja e oligarkisë, tipare janë këta që i kena dhe nësot në Shqipëri, dyguri që lidheshin me periudhën e tranzicionit. Tranzicion dhe me thanë periudhën ndërmjet me e kalimit, në një sistem, në sistem tjetër. Edhe këtu keni pamje Boris
Jelsin edhe, që sot nuk jeton, e? Ky është mësimi. Ju përshëndes.